familjen time gjithë janë të vaksinuar, përveç meje, sepse ajo ishte zgjidhja ime. Dhe kjo zgjidhje e gabuar, domethënë, më çoi këtu ku jam. Dua të them që të gjithë rinj pa përjashtim duhet të vaksinohen. Po ju them të gjithëve të vaksinohen, se do përfundoni si puna ime këtu. Bëjë thirë e gjithë në samarën për shaka? Bëjë thirë, të gjithë moshës, thirë që 20 vjeqe, edhe më të vejë, të vaksinohen, një orë më parë. Po të ishëm vaksinohen, do ishëm shpi, në kalamajë.